Mbrëm në kryeqytetin e bulevardin Cetinski Put u bë hapja ceremoniale e objektit të parë të markës së njohur italiane, Çokolati Italiani në Maltezi, i cili sjell një përvojë krejtësisht të re të konsumimit të çokoladës në tregun tonë. Në këtë aktivitet morën pjesë një numër i madh i përfaqësuesve të biznesit dhe jetës publike të Malit të Zi dhe të rajonit, dhe fillimi i këtij ekskluziviteti u shënua me prerjen e simbolike të shiritit nga pronarja e restorantit dhe pastiçerisë në Malit të Zi Violeta Stanaj dhe themeluesin e kësaj marke të famshme, zotin Gianni Ferrieri. Të ftuarve në emër të familjes së Stanaj, ju drejtuan Prekop Pjeperiç, drejtor ekzekutiv i njërës prej kompanive të grupit, i cili theksoi se fillimi i këtij bashkëpunimi daton në vitin 2020, kur edhe nisën negociatat për hapjen e këtij objekti. Onog trenutka, kad smo se i sami uvjerili da čokoladne bajke ne nalaze svoje mjesto samo u listovima knjiga, već da postoje i da su opipljive, javila se i profesionalna potreba da ovaj svijet učinimo dostupnim i vama. Čokoladni svijet pod nazivom Čokolati Italijani. Ova lijepa poslovna priča počela je prije nešto više od 2 godine. Tačnije, krajem februara 2020. kada je krenula komunikacija između naših kompanija. Kao i sve uspješne priče, potrebno je bilo uskladiti zahtjeve vlasnika franšize i napraviti rezistentni poslovni projekat koji će uklopiti u lokalni kontekst. Vizija žene neophodna je za liderstvo i predstavlja izuzetan kapacitet u poslovanju. Željeli smo da damo vjetar u leđa ženskom preduzetništvu i našoj Violeti Stanaj, vlasnici objekta, ali i da porodičnu i profesionalnu atmosferu zajedno dodatno proširimo i osnažimo. Ali ovog puta nečim slatkim. I danas smo tu, Čokolati Italijani u Podgorici. Primus inter pares, prvi među jednakima. Možda je ovo moje subjektivno mišljenje, ali sam siguran da smo svi ponosni na ovaj restoran, kako sada izgleda, koji su zajedničkim snagama osmisli i realizovali arhitekte iz Čokolati Italijani i Antona sa naše strane. Svakako, jedan od najvažnijih zadataka bio je osposobiti kadar koji se edukovao u skladu sa profesionalnim okvirima koji nalaže jedna ovakva poslovna saradnja. Svi naši zaposleni u restoranu su edukovani u Italiji, a kako bi bili sigurni da ćemo pružiti identični Čokolati Italijani iskustvo, sa nama su već nekoliko nedelja i supervizori iz Italije. Thank you.
Themeluesi i Markës, Gjani Ferrieri, shprehu mirënjohjet e madhe në radhë të parë për familjen Stana, e cila njohu vizionin e Markës që familja ti kishte ndërtuar me zell prej vitesh dhe me pas për të gjithë të ftuarit, energjinë dhe numrit të cileve e befasuan këndshëm. Voglio innanzitutto ringraziare la famiglia Stasi, sai, e la nostra carissima amica Violetta. È una persona straordinaria, una famiglia straordinaria. Io ho avuto modo di conoscerla in Italia e mi avevano parlato che lei era una persona straordinaria e che ha voluto fortemente portare i cioccolati italiani qui. Vi voglio un po' raccontare dove nasce i cioccolati italiani. Cioccolati italiani nasce dalla mia famiglia, io sono il fondatore. 12 anni fa pensiamo di fare un marchio, un progetto che avesse come protagonista il cioccolato. Partiamo con il primo punto vendita 12 anni fa a Milano, prendiamo un flagship, uno dei locali più belli, perché è un locale 12 vetrine ad angolo come questo, un locale straordinario, i locali ad angolo sono. E il successo è stato subito e immediatamente. Una delle innovazioni, che adesso sembra una cosa banale, e mettere sotto al marchio la parola italiana, e sono quelle 5 fontane che dopo avete l'opportunità di visitarle, di vederle. Lì è la goduria di che cosa è il cioccolato italiano, cioè vedere il cioccolato in maniera naturale. Dopo 12 anni oggi contiamo 60 punti vendita, abbiamo sotto il brand Gioia Group, che è la holding di famiglia, abbiamo altri due brand che fanno sempre il ristorante, uno si chiama Ban che lavora nell'hamburger e un altro si chiama Fra Diavolo che fa pizze. Quest'anno arriviamo a 100 punti vendita, abbiamo 1000 dipendenti, abbiamo un 2023 e un 2024 molto interessante, abbiamo troppi progetti in atto, puntiamo di arrivare il 2024 a 200 punti vendita, in 2 anni acquisire altri brand e arrivare a 200 punti vendita, sperando che uno dei mercati, siamo presenti in 8 paesi, questo è un mercato che ci crediamo tantissimo. Crediamo tantissimo nella famiglia e siamo convinti che possiamo fare molto di più, non solo con cioccolati italiani ma anche con altri brand. Voglio fare un forte ringraziamento a tutti i team dell'Italia, che sono dei ragazzi straordinari e che si meritano un applauso. Il successo della mia azienda è dovuto principalmente a loro. Restoranti i pajisur në mënyrë luksoze në njën nga lokacionet më tërheqëse në Podgoricë mbulon më shumë se 400 metra katrore dhe ka 170 vende. Oferta përfshin pasticeri të ëmbla dhe të njëmta, kafe me përzierje premium, akullore të bërë vetë dhe pjata të shumta të gastronomisë italiane, të plotësuara nga një linjë produktesh vegane dhe ëmbëlsira pa gluten. Thank you.
Laboratoret e hapur, shatërvanet e çokoladës, furrat e dukshme, mbushja e boshëve takullores me çokoladë shkrir janë bërë një firmë e njohur e shërbimit të kësaj marke. Objekti në Podgoricë do të punësojë mbi 30 punëtorë të trajnuar për të siguruar që çdo kafshim nga oferta e çokoladës italiane të jetë identike dhe pa të meta, ashtu si në secilin prej 60 pikat e shitjes në Itali, Maltë, Maroko, Kuvajt, Katar, Bahrein, Arabi Saudite, Shqipëri dhe Kosovë. Çokoladi italiani është i hapur çdo ditë nga 8 në mëngjes deri në mesnat. Të paharrueshme këtë mbrëmje bëri performanca një prej këngëtarëve më të mira të estradës rajonale, Jelena Tomašević, e cila posaçërisht për këtë rast përfshiu në repertorin e saj disa numra italianë.